Biyonuk menaj. Ai matë e për bile bile ma mirë për Prizrenin është më smendohë, jo? Të më thonë që ta morim rostin e rostin e Turqis, kërë qyteti është Ankara, është kërë qytet administrativ, mirë po kërë qyteti historik mbetët Istanbul. Istanbul-i. Tash edhe në rostin tonë, me në vërtet, Prizreni është qyteti më i bukur në Kosovë që e kemi. Sidomos për shkak të trashëgimisë. Në Istanbul miniatur. Po, nëse mund të thonë. Edhe, prapë se prapë, ma jam i mendimi që ajo letë mbetë që ashtu një kërë qytet historikë,